Një vit më parë, kryebashkiaku Erion Veliaj promovonte monopatinat elektrike si simbol të Tiranës moderne, ekologjike dhe inovative. Ai i cilësonte si mjete të pastra që lehtësojnë trafikun dhe ofrojnë lëvizje të qëndrueshme. Por pas një viti, qasja ndryshoi plotësisht. Ministre e Brendshme, Albana Koqiu, njoftoi papritur ndalimin e përkohshëm të qarkullimit të monopatinave në rrugë, me argumentin e sigurisë rrugore. Ajo deklaroi se policia e shtetit do të ndalonte përdorimin e tyre deri në hartimin e një rregulloreje të re. Vendimi, i marrë në mënyrë të menjëhershme, gjeti qytetarët të painformuar. Shumë prej tyre u ndaluan në postobllogje dhe mjetet ju sekuestruan, ndërsa të tjerë mbetën pa alternativë transporti. Për shumë përdorues, monopatina ishte një zgjidhje praktike dhe ekonomike në një qytet me transport publik problematik. Aktivisti Migen Qiraxhi e cilsoi ndalimin si dëshmi të paaftësisë shtetërore për të rregulluar përdorimin e këtyre mjeteve përmes rregullave të thjeshta si kaska, regjistrimi dhe kufizimi i moshës. Edhe ekonomisti Artan Gjergji e quajti një veprim të pamenduar dhe të nxituar.